Shumë, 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 ama bash shumë, shumë. Ani hajt pak, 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 ama bash pak. Unë jam tu thonë shumë, shumë. Unë po thom pak, pak. Jo pak, po shumë po tham, shumë, shumë. Pak. Jo shumë pak, po shumë shumë. Ani ba hajt shumë, shumë, hajt për ta lo. Shumë, shumë. Shka ki, shka u bo? Mire pat ai plaki që ke këto, se a din plak, plak, po ka njëre të me pleqve ja rrugë do sene, a din. Plaki bëca qumil është ai. Po de. Përpara u kon humorist, tash u bo qumil e kalon atë zanat. Nejse. Shka tha ai? Jo, tha, a vjen që kallzoj që shtrejt në Kosovë, bo shumë. Po bre qështu kum më edhe unë? Shumë. Po de normal që ti ki një se ti ki pare, a de për që ata s'ta se ti ki një se ti je bajat. Inshallah të sofni psa pju boj dertin juve, punë e madhe, kryesore kum fitu. Uhu. Çfarë njeri, a de kur njec kishe mujtë mu bo pasunik, as te as plot pasunika tjerë, se te në korres fukarave tu na shfrytzu s'kishit mujtë kurr. Sa të na duroni edhe mazike na m'ju bo. Po inshallah. Shumë shtrajt, shumë, a bden tumle, tumle, a din qa tumle? Po, vllaku. Po, 1 euro, kono bo, 1 euro 30, 40, s'di. Që? E, puna u ardh me shku në market, mi thonë, mirdita, a ma mot një spec. Shtrajt, a? Po, a e, gjithë ajo peshorja që ka që madhe, një spec që aty në qash, a beden, edhe ai i rroth, as, a beden. Tani, shkova, i thash, mirdita, a bon 1 kilogram pasola, a beden? Po. Tha, 8 euro i gjys, thash, me mesh, apo vjen? Jo, pa. A po kupton? Shumë shtrajt, a beden? Po. Ti se den, unë e thash ma herët që se den. Lodhna për atë punë, bile. Jo, nuk lodhesh, ama 6 euro i gjys është një tabëll me vo. E, 6 euro i gjys, tabla me vo. Ma lirë jenë kona? Ai normal, mëre te, ai Po di normal. qo, mërë une? Po na jena në zizi, na jena populli trend, jena të smut, jena të poshtër jena. Si krejt jonë shku pulave, ja kanë marrë vot pas një cent, apo kupton? Po, tregtar, po. Po, se ato budallica, pëden, budallica, a dën pul ma, si qura, s'ja u rrok, s'kan informacione, ja u kanë marrë vot pa pare, tuk, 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 i kanë mbledh, plus, tu ju thonë, jo s'po shitën, jo po shitën pak, a pëden, ato budallica tu ja dhonë vot pa pare, që na i zotit, ku t'isha kum pul, o zoti madh. Shka kështë bo? Që kisha bo? Po. Vallaj, veç kisha sill në për obar, i kisha qu pendla të nalt, edhe veç kisha bo ko ko ko, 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 gjithë ditën e gatë. E pse ko ko ko? Produktin kërkon heq, E pse ko ko ko, po thom? Se ko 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 si kisha bo veç marketing. Vot si kisha bo kur njetë. E pse? Që pse? Si kisha bo, që si kisha bo? Se me ardha ata me përfitu në kuristonin? Kurist kuj? Kurist neve puglave dhe, më të folim të kallzu. Që unë e tregtarit vina bërë ty ko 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 të bo. Thom urdhën bën e vonë, se ko me shku me shit. Shka bën ti? Thom, s'po maj. Unë e thom apet bëne vezën, se kom me fitune. Shka bën ti? Unë e thom, s'po maj me bo, s'maj. Pse s'munësh? Pse s'maj? Pse s'munësh të vesune? Pse? Pse jëm bo kaps. E mbëllimet kjo pula. Sha he këtu e bo vonë. Shka dëgjon Pasha tu. zotin, sy dëgj dalin dhe sa te ban një vo. Na se kemi provu, E marr, halo, me ha? marr pa pare, vallaj s'ban. Tjetër shka është trajtu e dit? U shtrajtu, u shtrajtu uje. Që që? Kua beson që 4 muj e ku bleni ujë tharpt. Okej. E kam që aty shishën krej që 4 muj. Okej, edhe? Që që 4 muaj, e tu pi, as je tu pi? Jo, pe pi, normal, pe pi, po që aty është shishja me ujë, ujë tharpt. Qysh pi pina ajo hala është, që ta spjego ma? E pi, që ashtu e kom gjetë metodën se njeri kur në zarë, zbulon sena, apo Po, kupton? sa ki bo? E kom marrë një gotë, edhe qes ujin, gotë, frrrr, qishto. Po? Edhe pe din uji tharp që i ka ato puçrrat, po, po tharpcinën, po. Unë e pi veç puçrrat, ja pi kështu. A vjen edhe ujin e kthej apet në shishe. Që aty që 4 muj e kam. Ohoho. Prej ma, goxha, po thonë që është trajti në Kosovë. Shumë. Edhe në Evropë po thonë është ma lirë se këtu. Prime, ha. Ushqimi po. Jo, Kesh, a e po, ko një herë në Gjermani? Jo, A është kom ashtu? Ma lirë ushqimi nëpër Dugoj. Shkumë në Düsseldorf, të do shok, tha, a të shkojmë dhe në Keln? Düsseldorf është 700 mijë banor. Në Keln, po mërë me kerr. Kelni 1 milion 200 mijë, shumë i vend i madh. Gjitha ta në Ypëm kerrit 4 jarona, byp, mrrim shpejt. Tha, shkau, po mërë ka shpejt që mrrim. Tha, afër më është, tha, 40 kilometra. Po një me a. Pi Düsseldorfit deri në Keln 40. E, thash vetë me veti, tha në të pari kanë Gjermënd. Keln Düsseldorf, 40 kilometra. Këtu Gjakov, Prishtinë, 80 kilometra. Ku? Shtrajt, ha? Ku, dyfish ma shtrajt, ku Pa, ka. dojnë me na myt, vlla, dojnë me na myt. Për një me, për një me. A u shtrajtu në san qetër e ditë? O, Rryma, rryma. ma. Rryma. Po ne Po bre, e lavdun, Ja. shumë i lavdun faturat, shumë. O, ti si den sanet, për që unë jetoj në terë. A po, a? Radh në herë, radh. Në tekët, viq e lëshoj Televizorin, televizorin, po. po, ama viq gjysën e ekranit. E qysh ashtu? Po, gjysën tjetër e mlaj me plaf, a bden me kursy pak, rryman. Qetër shka u shtrajtu e ditë? A, Sa i pa informun jam me Kosova, pa, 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 pa. Shka u shtrajtu qetër, po thom? Ej. A je okej? ka dalë, po, Dit. s'po muj me... Më? E dit. O, u shtrajtu fryma. Rryma u shtrajtu gallzove. O, jo rryma, fryma. Edhe frymën e kanë bo me para këta pisa. Normal që dy muja, Ani, fol, tre. fol sa pagujun, fol, Po pagujti unë- Mos u frym, mos u frym, hec, hec, hec. Shka e ka flet, mërë? O, more që Kurva. dy muje kam bo frymën me para. A, bira, Jo, baca. jo, seriozisht, a din Ti unë... sa ke rrogën me qyqe? Unë për shembull që e kam rrogën e vogël, a beden? Po. Veç 10 ditë e para të mujit marr frym. Mas naj? Gjysën tjetër ki tranona luj kejt. Po një me nejt pa qartna. frym si budall bota, a keni pa? Po, Dy tre javë me valla. nejt pa frym, po gjov, si trend bohesh. A besa te ja kam barq një grus në ministret. Cilit Ja kom- ministër? S'është me rëndësi. Emnin. Cilit, po ja kom borxh një javë det frym. S'guxoj me kallzu cili o, se tani ajo s'm jep ma frym borxh. A, va, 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 Po, va, va, fryma va. u bu me para. Estrada i ke pa, këngëtarët mytën të marrë frym. Po, këta po me që të marrë frym, u knaqën. Sa ma shumë frym që merr duhesh mu vesh, Ma pak, normal, nëse don me nëse marrë te proni me të vesh ne. E, qëto krejt jom bo me para. U krejt. kthilla që tash dita, ngom, çdo sen prej ma u shtrajtu në Kosovë. Sho. Vish një sen u liru shumë. Cili sen shkoj ta blej. Ka dale. Kur ma lirë si në shit njerëzit se sot në Kosovë. Ma kallaj që shiten, a ki pa qysh jetë, e të blen dikush, ta më shel gojën. Pik. Mire ki. E, e, te, Shka une? te, a, po shitësh te. Ja, kur as jom shit, as s'kom u shit. Ja, vllai. Shitësh, shitësh. Jo, jo, nuk shitna, nuk shitna. Jo, shitësh, shitësh. Nuk shitna. Mm, a dim se shitësh? Ha, Hmm, nuk shitësh se nuk je njeri. Se ti shiko njeri edhe ti she shit, po ti je i poshtër, je katastrofë, je mizerje, je të radzezat e zotit, ti ki edhe hec që atje syt më s'të shoh.